Atëherë zoti Xhafera, jemi në momentet e fundit, në orët e fundit të 2019-s, ndërkohë që një vit 2020 na pret përpara. Ka një urim për ju, për gjithë demokratët, po pse jo, për gjithë qytetarët e Durrësit, pasi më shumë se kur në këtë momentin e kemi nevojë për urime. Ashtu si kurse ju e thatë, mbas disa orësh, viti i ri do të rrokas në çdo familje të qytetit tonë. Ky vit që po lëm pas ishte një vit që trondi i rënd në çdo familje të qytetit tonë. Po të kthej kokën pas për gjatë historisë, ky qytet është goditur disa herë shumë rënd, por gjithmonë qytetarët e tij kanë treguar që din të ringrihen dhe unë mendoj që edhe në 2020 të gjithë bashkë do t'ja dalim. Uroj që 2020 të jetë një vit i mbar për çdo familje qytetit tonë. Gëzuar.